Gjithashtu mendoj që kur është mundësia, le të bëhet një sforco e vogël për të arritur familjen më shumë. A do kishe dashur që të arrisja më shumë familjen të ndaj? Mendon dhe njerë një fëmijë të tretë, Florian? Po, e mendojmë, her pas herë, me tim shosh. Sigurisht që tani në këtë fazë të jetës time, koha dhe dita është shumë e mbushur, edhe me punën, edhe me familjen, edhe me, sepse gjithçka kërkon kohën e vet, edhe marrëdhënia me partnerin kërkon kohën e vet. Por në një fazë tjetër, pse jo? Pse jo? A je një mami autoritare? Jam. Je? Jam. Ta tash, kjo vetë përmbajtja ime nuk do të thotë që unë nuk kam atë natyrën time të fortë, edhe natyrën e fortë do ta përcaktoj ata mam kështu është.